Zonja dhe zotrin, unë kam kënaqësinë që të prezantoj për ju së bashku me Gencën këtë vepër të Francesco Mancinit. Pa titull, me përmasa 12x17 cm, për teknikën Gencë duhet të mdimosh, duhet jetë vaj në karton. Karton, po, me çmimin fillestar 3500 euro. Ne nuk zgjodhëm që këtë vepër ta prezantojmë ashtu me shoqëruar me misteriozitetin e një manteli vishnje, sepse kjo ishte një vepër me përmasa relativisht të vogla që mendoj që do ishte shumë bukur të shfaqej kështu live në ekranin tuaj nga Cavaletti Studio Sound. Atëherë, komenti i parë përpara se të kalojmë tek një skede e autorit. Faktikisht unë diem paka shumë komod dhe që sho se po krijohet një lloj traditë që në ekran po në ekranin ton po vin dal nga dal dhe emra autorësh tuaj dhe në këtë rast kemi të bëjmë një autor i cili ka një fizionominë e tij në historinë e art italian të 800-s që ka qenë deri diku mund të them më tepër se deri diku aktiv, por që nuk është i vetmi, kemi prezantuar dhe autor tjerë dhe mund të themi që sezona e ardhshme mund të filloj me një skup shumë të madh për një autor, një nga mjeshtrat e mëdhej të artit italian, por që çdo gjë natyrisht do kohën e saj dhe ajo që mund do doja të theksoja është fakti që dal nga dal Art Candy po kthehet në një emision jo thjesht për artistët shqiptar, të cilët ne natyrisht i kemi dritë në syrit, mund të themi pa frikë, pasi dhe misioni ynë është për t'i sjellë ata sa më afër publikut, për t'i rikujtuar dhe njëkohësisht për t'i nxjerrë, për të vënë në pa vlerët e tyre. Siç e thash përpara, siç e kam thënë përpara, është fakti se ne kemi një lloj prishje të hierarkisë që është bërë në vit në dekadat e kaluara duke i vënë një lloj barazie për krah vlerave, ndërkohë që ne po nxjerrim, më mundohemi të nxjerrim pa vlerat e artistëve dhe njëkohësisht krijojmë dhe atë hierarki vlerash që kemi fort. Ndërkohë që këtu në këtë rast ne këtu kemi pamërsë formati të vogël që është 12x17, ky është një format i përhershëm i këtij autori, pra që e ka hulumtuar këtë lloj formatit, pasi dihet që shumë autor, sidomos autorët e huaj që kanë lidhje me akademitë përkatëse, për herë kanë pasur disa formate që për herë i kanë mbajtur dhe që një farë mënyre formati ka qenë dhe mënyra me cilën ata identifikoheshin, pavarësisht se Francesco Mancini, sepse ka duhet të them edhe këtë që ka disa Francesco Mancini. Do të përcaktojmë më vonë se kush autori. Ky autor ka këto lloj formati që është 10, 15, 12, 17, 12, 18, ndërkohë që ka dhe formatet 40, 50, të cilët ne i referuar dhe Krisis, që është një ndër dy shpite ankandeve më të mëdhaja sot më botë, të cilët e kanë përfaqësuar këta autor, her pas here përfaqësohet në Krisis dhe aty ka dhe vlerat të cilët janë vlerat të konsiderueshme dhe që faktikisht në qofë se ka filluar me 9.000 euro, është hitur me 18, pra me dy fishin e çmimit që ka filluar bidding price. Pra kërkesa është rritur, Gencë, se falenderoj për komentin që bërë në lidhje me faktin që Art Can nuk mund të jetë vetëm studio që do të përfaqësoj artistës shqiptar, sepse kështu i bie që edhe ne të cungoheshim. Jo, sigurisht që nuk mund të jetë kështu pavarësisht faktit që ne jemi këtu kryesisht dhe në radhë të parë për dhënë kontributin ton sa i përket artit shqiptar, historisë artit shqiptar, emrave të rëndësishëm që e përbën atë dhe natyrisht hierarkisë së vlerave që ka është shumë e rëndësishme. Përveç kësaj, le të kalojmë tek piktura në fjalë për Mancinin. Ai ka jetuar në hapësirën kohore 1830-1905, pra midis këtyre viteve. Është një piktor i Napolit, në fakt dhe më vjen mirë që së bashku me këtë peisazh ne sillim edhe një artist napoletan, edhe në fakt kur flasim për Mancinin edhe për epokën e rëndësishme në të cilën ai jetoi edhe krijoi, unë do të kaloj tek një skeç të shkurtër autorit për të na njohur pak më shumë me aromën e Italisë atyre viteve. E thash që është një artist që i përket Napolit, por jo vetëm Napolit, sepse ai vërtet lindi aty, por e zhvilloi krijimtarinë e vet, jo vetëm në përfshatrat e rajonit aq të bukur të jugut të Italisë, por jetoi po ashtu mes Parisit dhe Londrës. Në vitin 1844 studioi në Institutin Mbretëror të Arteve të Bukura të Napolit, ku ka ndjekur kursin e peisazhit të Gabriele Smargiassi në vitin 1846. Në fund të dekadës ka kaluar nga trajtimi i tij akademik tek
piktura e jetës. Pra, a i vendosi që të qëtise dhe të kryoj pejsaje të shumta nga Italia e jugut, por njëkohësisht edhe të përqëndrohet tek piktura e historisë. Kujtoj këtu që një ndërgjarjet historike të cilat a i ka paraqitur kanë qënë skena nga lufta për qlirimin komtar të Firenzes në vitin 1861. Mancini ka ekspozuar kudo. E thash, a i ka qënë një piktori Napolit, por ka ekspozuar në Venecia, në Rom, në Napoli, në Torino, në Milano. Pra, një artist që ka shëtitur të gjithë Italinë, ashtu si kurse thash nga na tjetër, po ashtu. A i reflektoj edhe pasyroj në përpenelatat e ti jetën e Parisit edhe të Londrës, që ka gjithi shumë po shumë bështetje nga koleksionistët në gjithë botën, prandaj edhe Mancini sot është një emër shumë i kërkuar në gjithë botën, është edhe një emër që relativisht po rritet në kuota, ashtu si kurse Genci e tha dhe mori si referencë krisis, pra një shtëpi ankandi të jetë serioze. Po ashtu ka pikturuar nga rajonet e Abruzit, Puljas, Kalabris, e të tjerë, dhe ka marrë urdhrin e kurorës së Italisë. Genc, le të flasim pak për pikturën në fjalë. Kjo është një pikturë në fakt e cila nuk e di nëse mund t'i gjejmë një vendodhje, por besoj që do jetë nga tipiket të peisazheve që ai vet ka pikturuar, apo jo? Natyrisht, kjo po të shohim këtu kemi periudhën ndërmjetme mes dy periudhave, që do thotë formimi akademik që ka marrë deri në 1930-ën, me profesorin ti Gabriele... Gabriele Smargiassi. Smargiassi, cili, po ta shofër veprat e ti, janë të gjitha kanë nga një varkë, përdorin përgjësi portet, do më nëna i ka pikturar si do mos portet, dhe po të shofër, ta njëtat elementi ka këtu pasi është një influencit gdo kushe mërë nga mësusi ti. Ndërko që Francesco del edhe bëhet paksa e te kalon këtë duke dalë më të mërë në plenerë, dhe një pjesë e mirë e pejsazheve të tij, sidomos pejsazhi, ai njihet si pejsazhist i jugut, mos harrojmë këtë. Edhe në perëndim, kur doli në Francë apo në Angli, ai dal nga dal mori dhe atë emrin e lordit, u tha lord, por nuk ishte emër i vërtet, nuk ishte titull i vërtet, sepse momentin që mori titullin e kalorsit nga kurora e Italisë, ai u quaj një farë mënyrë në thojza fisnik, mirë po mori titullin e lordit si një autor shumë i fisëm. Dhe çfarë bënda, u evidentua si një autor i cili pikturonte peisazhet e jugut Italisë, sidomos Napoli i dashur. Mos harrojmë që Napoli, që ishte mbretëria e Bourbonëve, ka qenë nga mbretëritë më joshse të asaj periudhe. Në Napoli mendohet që ka pasur, do më mendohet që Italia në atë periudhë kishte zhvillimin më të madh ekonomik e kishte në jug, pra në Napoli, se sa e kishte në veri. Më pastaj balanca ndryshuan. Dhe duke në këtë rast, Napoli ishte këtyre edhe një qendër kulturore shumë e madhe dhe Francesco Mancini ishte një ndër autorët të cilët kontribuan në rritjen artistike të Napolit. Ndaj ai evidentohet me atë krahin, ai dedikoi një pjesë shumë të madhe të krijimtarisë tij, pikërisht dritës së bukur të Napolit dhe po ta shohim këtu dhe tek veprat që u pasqyruan edhe tek monitori disa nga veprat e tij, ai për herë eksperimenton me dritën. Pra, del në natyrë. Një piktor i dritës. Dhe faktikisht luan me bardhëzim, po të shohësh për shembull ai do doja që të tregoj nga afër peisazhin. A i e kornizon me të ertën, pra kryon një loj kornizë dhe pjesën tjetër e mban me totalisht me dritë dhe i fut vetëm një vertikale me një penelat shumë të shpejt, po ta shosh penelata është e shpejt, nuk e ka të, nuk rrin ta nga të smoj gjatë, ma dhe peneli e rrjet dhe është ajo që më përpara dhe ju jetone keni përmëndër, makja olit, për shumë, makja olit është pikërisht me një të prekur të penelit, një prekur e penelit, pa e trajtuar shumë, ata e vendosin dhe arrisin pikërisht vlerën me cilën kërkojnë. Pavarësisht se, si që thash, format është i vogël, pasi ata vet i kanë trajtuar dhe formatet e vogla. Gjitha jo periudh ka trajtuar formatin e vogla, ka trajtuar dhe formatin e madhë, po kjo, këto janë peisazhet cilët bëheshin pikërisht kur dilnin në natyrë, pra nuk merrnin me vete të lajë të mëdhaja, merrnin këto kartonat e vegjil, dërtonin peisazhe dhe më pas pasaj punonin, sepse duhet më sarëm dhe një fakt tjetër. Këto peisazhe nuk bëheshin thjeshtë, është një vepër që po e mbyll këtu. Këto peisazhe bëheshin dhe për t'i mbajtur dhe si material plotësues për kompozimet të tyre më vonshme. Në qofse sot për shembull ne dalim, gjithë artistët dalin dhe shohin diçka të bukur, një peisazh, nxjerrin celularin apo aparatin fotografik, fotografojnë në mënyrë që ta kemi për ta përpunuar në studio. Atëherë nuk ka qenë ky luks. Atëherë çfarë bëj?
celulari ose më saktë aparati fotografik ishte pikërisht në vitet 1800. Jo, 1830-40 ishte pikërisht ky karton i vogël, cilin ato e shihnin, nxjerrnin gjërat dhe duhet të dinin këtë gjë. Formimi akademik i bënte që të ishin virtuoz dhe shumë të shpejtë në ndërtimin kombësional dhe njëkohësisht edhe koloristik. Pra, një peizazh i tillë mund të shkonte maksimumi 2 orë, për 2 orë ai e ndërtonte. Tek gjithë veprat e Francesco Mancinit kemi pikërisht këtë target. Targeta është jashtëzakonisht, domethënë e njëjtë me veprat që kemi parë prej tij në qoftë edhe te Ankandi i Krishtit, kur shohim të peizazh, shohim edhe peizazhet e tjera të Francesco Mancinit që ka bërë në periudhën e fundit 1800-s, është pikërisht kjo lloj panelate, kjo lloj drite, ky lloj kompozimi. Dhe njëkohësisht edhe ky lloj formati, të cilat, siç e thash, kur përcaktohet një autor, nëse është i sigurt, është apo s'është ai, shikohet rrethana historike, estetike dhe teknike. Janë këto tre të cilat përbëjnë elementet e përbashkët të një autori. Mos harrojmë diçka tjetër. Vlera e Francesco Mancinit nuk është përveç që ai ka punuar në peizazhin apo atë që ai ka krijuar për Napolin e tij dashur, për krahinën e jugut italianisë, për cilën ai identifikohet në perëndim në të gjithë koleksionet që në përbot që është. Është një nga autorët që ka marrë pjesë në Bienalet e para të Venecias 1901-shit me peizazhet e tij, pra domethënë bienalja më e vjetër në botë që kemi ne, që në edicionin e parë prezant ka qenë Francesco Mancini. Pra ka një rol të patjetërsueshëm në historinë e artit italian. Natyrisht nuk mund Italia dihet që ka autor të jashtëzakonshëm. Gjithë ne kur flasim për Italinë mendojmë për herë për Michelangelo apo për Rafaelin apo Caravaggio apo Giacomettin. Ke pa fund autor, por se cili ka periudhën e tij, dhe mos harrojmë që 1850-ta dhe 1900 ka qenë një periudhë pak më ndryshe për historinë e artit italian, mos harrojmë dhe lufta civile që ka ndodhur, dhe njëkohësisht artistët kanë qenë shumë të angazhuar, artista periudhës, si që të tha dhe ju, Machiavelli të Firenzes, të cilët një farë mënyre mundoheshin që të kryon një loj tradite, pa më varsit që u quajtë si një tradit retrogardeske, jo avanguardeske, si ajo që po ndodhte në Francë. Por, prapë se prapë, vlerat e saj janë vlerat të cilat kanë shkuar në të mirën e artit dhe të një krijimit të një shtrati shëndetshëm kulturor. Të falenderoj Genc, atëherë unë thash që pa prezantuar veprën në fakt që do t'rregoja edhe origjinën e saj. Genci e çeku pak, por ne këtë vepër e kemi marrë nga një familje të cilës i është dhuruar në Shkodër nga një prift katolik. Përpara se të mbylleshin kisha gjatë regjimit komunist rreth viteve 1950. Sigurisht që familja nuk është shkodrane, nuk jeton në Shkodër, por ne përmendëm këto shkëmbimet të jashtëzakonshme ndërmjet Shqipërisë dhe Venedikut, sidomos Shkodra që ishte aq afër, shkëmbime kulturore, materiale e gjithçka tjetër, patjetër që kjo pikturë do të ketë patur historinë e saj që ka ardhur qysh prej viteve 1800 e deri sot, pra deri në vitet 2000 që ne e prezantojmë. Sigurisht që historia e një vepre arti është shumë e çuditshme, por ja që ndodh edhe kështu, ndodh që kjo të jetë në programin ton Art Kant dhe të çel Ankantin e ditës së sotme. Ndërkohë që sa i përket Mancinit, më duhet përmend që po ashtu ka ekspozuar në vitin 1877 në Napoli, në 1880 në Torino, në 1881 në Milano e më pas në Rom, Venecia e të tjerë. Sa i përket veprës në fjalë, poseduesi i saj e ka quar në Shtetet Bashkuara të Amerikës për një vlerësim dhe sigurisht që vlerësimi është shumë më tepër se sa vlera fillestare të cilën ne e kemi nxjerrë në ankant. Do thoni ju po pse atëherë? Sigurisht që çdo njeri ka arsyet e veta për të nxjerrë një vepër në kohën e duhur dhe pse jo për ta rivlerësuar edhe për të gjetur momentin e duhur mbase për ta shitur. Kështu ka qenë edhe kërkesa dhe dëshira e poseduesit të këtij peizazhi të Francesco Mancinit. Ne do të shohim në fakt se si do të vijojë raporti kërkesë-ofertë në lidhje me këtë vepër. Ju kujtoj numrin e telefonit dhe po ashtu që mund të na arrini gjatë gjithë javës edhe në Instagramin ton. Ndërkohë që do doja të theksoja edhe diçka që mua personalisht, me që kam një formim akademik në artet vizuale, më bën përshtypje edhe një farë edhe na xhelozon pasi nuk i kemi këto aftësi piktorike, pavarësisht se kemi bërë një akademi realiste me profesor jashtëzakonisht zot. Edhe Mancini realist duhet thënë që është. Por këtu për shkakun kur shef mënyrën se si ka implementuar për shkakun degët e pemëve me një panel, domethënë me një elegancë të jashtëzakonshme, me një prekje shumë të lehtë dhe ai arrin krijon disa elemente të cilat
të them drejtën, shumë shumë e vështirë të arrijen sot. Ndërkohë që kur shoh apo kur ndërhyn për shkak për të krijuar vidin e horizontit, mënyra se si ai me një prekje shumë shumë të lehta është me një prekje totalisht klinike. Kur them klinike, kjo tregon vetëm aftësitë e një njeriu i cili ka një lloj virtuozizmi, po njëkohësisht edhe një mjeshtër i zanatit pikturës, pse duhet pranojmë edhe këtë që fundi a fundit piktura është edhe një farë mënyrë dhe zanat. Pjesën e sipërme dhe anësore e mban me penelata, pra me penelata të shkrifta, këtu pasaj kur vjen puna brenda kuadratit, që është një lloj kuadrat i, si thua, një imazh parajsian deri diku, që të kujton deri diku oborin e Idenit, fillon ndërhyn me një lloj dashurie dhe me një lloj elegance të jashtëzakonshme. Falenderoj Gent, Italia e mrekullueshme, Italia e jugut, perlat e Italisë së jugut të pasuruar kaq bukur nga Mancini, sigurisht në vitet 800, një kënaqësi që ne i sillim në studion ton në vitet 2000. sigurisht që ne do të vijojmë duke prezantuar veprat e radhës në pjesën e galerisë televizive, po për momentin do të shkuputemi për publicitetin. Shihemi pas pak.